Nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të flasë zoti Bujar Leskaj. Shpresoj të flasë për projekt deklaratën. Po flas. Nuk thash në emër të grupit, nga grupi. Në faktun dhe po mos të flisja në emër të grupit, do flisja si deputet i Vlorës. Do ta gjeja mundësinë se për këtë arsye kam ardhur sot në kuvend. Vendimi i zyrës së prokurorit të specializuar ZPS në Hag për t'i kërkuar gjykatës ndërkombëtare 180 vite heqje lirie ndaj heronjve të gjallë të UÇK-s, presidentit Hashim Thaçi, Kadri Veselit, Jakub Krasniqi dhe Recep Selimi, përbën një akt të rënd pa drejtësie dhe një goditje të drejt për drejt ndaj të vërtetës historike të luftës çlirimtare të popullit shqiptar në Kosovë. Ky proces i mbështetur në pretendime të njëanshme dhe i shkëputur nga konteksti i pushtimit, represionit dhe genocidit shtetëror serb në Kosovë, po shndrohet në një mjet politik diskriminues dhe jo në një instrument real të drejtësisë. Vendimi i ZPS-s rrezikon seriozisht të deformojë realitetin historik dhe juridik të luftës së Kosovës. Lufta çlirimtare e popullit të Kosovës ishte një reagim i lishëm dhe i domosdoshëm ndaj një fushate sistematike shtetërore të dhunës, pastrimit etnik dhe krimeve të luftës të ushtruara nga regjimi Slobodan Miloševićit, një regjim tashmë i dënuar moralisht dhe juridikisht nga komuniteti ndërkombëtar. Në mendimin tim personal, zyra e prokurorisë speciale në Hag, ZPS, mund të quhet dhe zyra sërbe e prokurorisë në Hag. Rezoluta e Kuvendit të Shqipërisë është një dokument me rëndësi të madhe, është një dokument me rëndësi historike, politike, është një dokument kombëtar. Në mendimin tim, vlerat e kësaj rezolute janë te fakti se konfirmon dhe kërkon që procesi gjyqësor të zhvillohet në përputhje të plot me standardet e drejtësisë ndërkombëtare, të garantuara nga Kushtetuta e Kosovës dhe Konventa Evropiane për të drejtat e njeriut. Ne si deputet të Shqipërisë jemi thellësisht të shqetësuar se këto devijime apo ndikime politike të ZPS-s cënojnë legitimitetin dhe panshmërinë e procedurës gjyqësore. Ne jemi thellësisht të vetëdijshëm se lufta e UÇK-s në ndrejtimin e Hashim Thaçit, Adem Jasharit, Femil Ladrovsit dhe heronjve të tjerë të Kosovës dhe sakrificat e popullit janë fakte historike të dokumentuara që nuk duhet të stigmatizohen apo relativizohen përmes interpretimeve të njëanshme politike. Rezoluta jonë konfirmon se lufta e UÇK-s u zhvillua kundër regjimit të Miloševićit, i cili në këto vite po kryente krime sistematike kundër popullatës civile në Kosovë. Dhe UÇK-ja, si themeli i lirisë dhe i pavarësisë së Kosovës, ishte dhe mbetet një lëvizje legjitime çlirimtare për liri, vetëvendosje dhe të drejta themelore të njeriut në përputhje me parimet e së drejtës ndërkombëtare. Vlerat kryesore të kësaj rezolutës son, e cila nga dhe të dy artusit meritojnë përgëzime, e cila u drejtohet dhomave të specializuara në Hag, Parlamentit Evropian, Këshillit të Sigurimit të OKB-s, OSBE-s e të tjera, është që rikonfirmon dëshirën, vullnetin e parlamentarëve shqiptar për respektimin e standardeve ndërkombëtare të drejtësisë dhe thekson se të gjithë ne i kemi borxh UÇK-s. Ruajtja e kujtesës historike është detyrë për çdo shqiptar të ndershëm. Ne sot me këtë rezolut jemi në krah të luftës, të jetës që dhanë heronjtë kombëtar Adem Jashari, Femil Ladrovsi, heronjtë e gjallë Hashim Thaçi, simboli i rezistencës Adem Demaçi, presidenti historik Ibrahim Rugova, i cili për një kohë bashkëqeverisi me Thaçin dhe me drejtues të tjerë të UÇK-s. Dhe gjua që kanë përdorur, fal edhe përvojës së tyre të dy ish ministrat e jashtëm, është një gjuhë dhe një ton juridik dhe institucional, duke mos cënuar pavarësinë e gjykatës. Këtë duhet ta theksojmë. Në mendimin tim, rëndësia e deklaratës është se konsolidon të gjitha ato interpretimet historike për UÇK-n dhe luftën, lëvizjen për liri dhe çlirim në Kosovë, i konsolidon në një sallë të nderuar siç është Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Forcon kërkesën për standarde të larta në forcimin e ligjit,
dhe duke i kërkuar gjykatës speciale dhe gjithë institucionet ndërkombëtare që të respektoj standardet ndërkombëtare, rezoluta jonë mbron të drejtat e të akuzuarve brenda kornizës së drejtësisë ndërkombëtare, promovon pavarësinë juridike dhe procedurale. Ne me këtë rezolut dhe unë kam besimin që do të dim të sinergjizojmë përpjekjet me kuvendin e Republikës së Kosovës, me presidentët e të dy vendeve, me institucionet të tjera në Shqipëri dhe në Kosovë. Dëshiroj të kujtoj për deputetët deklaratën më të fundit është një deklarat shumë me përmbajtje e Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Akademikët kosovar kanë bërë dhe një propozim për një mekanizëm monitorimi i zbatua për zbatimin e kërkesave të ligjit që vetë Kosova, vetë presidenti Hashim Thaçi miratoi në vitin 2015. Jam i bindur dhe të gjithë ne deputetët po votojmë sot dhe votojmë në emër të gjitha grupeve parlamentare dhe në emër të partive tona politike përfaqësuese në Kuvendin e Shqipërisë. Ju falemnderit. Faleminderit zoti Leckaj. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, fjalën e ka kryetari i grupit, zoti Taulant Balla.